do të flasim për një tjetër çështje që na prek të gjithëve. Gjermania ka hapur dyert për mundësi të shumta punësimi për të gjitha ata të rinj apo të reja, të cilët duan të kenë edhe eksperienca të ndryshme, tashmë të ka ndryshuar projekt ligjin një javë më parë për punësimin dhe marrjen e personave të pakualifikuar nga Ballkani Perëndimor, ka çuar numrin në 50.000 qytetarë, të cilët mund të merren nga të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor, Bosnjë-Hercegovina, Kosova, Shqipëria, Serbia, Maqedonia e Veriut, nga gjitha këto vende është rritur numri i stafit pa kualifikuar që mund të shkojnë në Gjermani me procedura të lehtësuara për të marrë vizën dhe për të punuar atje. Mjafton vetëm një kontratë pune e rregullt, nuk është më detyrim ligjor gjuha gjermane dhe më pas mund të aplikoni dhe mund të jetë më lehtë për të shkuar atje, por sa na shqetëson ne kjo gjë. Do të kemi një komunikim me Erion Mulçun, pedagog ekspert punësimi, i cili do të na tregojë më tepër rreth vendeve vakante në Shqipëri dhe pse të rinjt, ata të cilët janë edhe fuqia më e mirë punëtore, zgjedhin që këtë profesion ta bëjnë jashtë Shqipërisë dhe jo në vendin e tyre. Zoti Mulça, mirëmëngjes, faleminderit që jemi në këtë mëngjes. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Zoti Mulça, si e shihni ndryshimin e ose propozimin e ri për projekt ligjin në qeverinë gjermane në Bundestag mbi prurjen e emigrantëve nga Ballkani Perëndimor? A besoni që do të ndikojë te ne apo është një shifër e vogël dhe trendi pak a shumë dihet? Gjermania ka marrë dhe po merë prej vitesh një sër strategjish reformash dhe ligjesh për të lehtësuar dhe zhbërë çdo lloj barriere që ka të bëjë me afrimin e punojësve të çfarëdo lloj niveli për të plotësuar vakancat e veta në funksion të industrisë, prodhimit apo zhvillimit të saj. Përveç kësaj e këti vendimi apo këti ligji që është marrë së fundmi, Gjermania po para një muaj ka marrë një konsizh dhe një vendim për punojësit e kualifikuar për mes kartës shanseve duke mos i njohur zyrtarisht diplomat apo formimin e tyre akademik dhe profesional, por mjafton të dinë gjuhën gjermane dhe tjenë të aftë në një profesion caktuar dhe për mes një programi tre mujorë për shtatje me punën, automatikisht atyre u krijohet mundësia për një kontrat afatgjat punën në Gjermani. Pra çfarë do të thotë? Do të thotë që bie poshtë ai skepticizmi të rive a njihet mua diploma në Europë. Sigurisht çdo diplomë njihet në Europë, por vendet caktuara vendosin mos ta njohin zyrtarisht atë, por të duan dhe të kërkojnë aftësitë dhe cilësitë e tua profesionale. Lidhur me efektin në Shqipëri, sigurisht efekti do tjetë negativ. Ne kemi prej të paktën 2-3 vitesh që post pandemis, sidomos një rritje të ndjeshme të numrit personave që largohen në Gjermani për kërkuar punë, si me kualifikim, si pa kualifikim, kryesisht profilet që dominojnë është janë profilet e shëndetit, apo profilet edhe zanateve të thjeshta si elektricist, hidraulik, operator për kujdesje shëndeti, të cilat janë profile pune që në Gjermani paguen mesatarisht 4 apo 5 herë më shumë se sa në Shqipëri, nëse do t'i referohemi si pagës mesatare në Shqipëri a shumë. Ama mos na kujto, zoti Mulça, mos na kujto këtë pagën në mesatare. Të lutem. Këtë lloj natyre pune. Pra Shqipëria momentalisht buan por rreth pak a shumë 50.000 punonjës të deklaruar të pakualifikuar me nivel elementar formimi për industri dhe sektor të cilat kanë nevojë. Industri fasona, industri prodhimi, industria turizmit, bare dhe restorante dhe janë pikërisht ky është numri deklaruar dhe nga këto sektor si nevoja reale që kanë për të punësuar njerëz dhe po këtë numër kërkon një konsizh dhe Gjermania. Në fakt, konkurenca është e hapur, në i treg të hapur, si që është Shqipëria, por të konkurosh me Gjermaninë përsa i përket infrastrukturës, përsa i përket nivelit të pagave, përsa i përket kushteve dhe perspektivës për të rritur dhe zhvilluar, është një konkurencë e cila në vetë vete quhet konkurencë, për quhet një formë, po themi tërheqja, po thithje si me magnet, i punojësve të kualifikuar, përfshirë dhe Shqipërinë dhe kjo gjë e rrit vështirësinë tonë, sepse janë pikërisht kjo kategori e punojësve që në Shqipëri kërkohet më së shumti dhe për cilën ka edhe më shumë nevojë nga industria dhe kompanitë ndryshme. Në këto kushte, kur ne nuk jemi konkurues me tregun tonë të punës në Shqipëri,
Cilat janë disa nga projekcionet për të ardhmen e vendit tonë, lidhur me tregun e punësimit, zoti Muça? Shiko, unë shoh një për... Tani, unë e shoh me gjuhën e ftohtë të shkencës, qasjen ndaj mënyrës se si do tjetë projekcionit të ardhmes. Unë mendoj që Shqipëria ka nevoj në mënyrë urgjente që emigracionit dhe punësimin të kthejnë në prioritet kombëtar, dhe mos e lesi efekt të prioriteteve të tjera të cilat kanë rezultuar nul përsa i përket rritjes numërit të punësuarve apo përsa i përket frenimit të emigracionit. Ka një përpjekje për të rritur pagat mesatare minimale gjitha ndej kthej nga administrata publike me qëllim që privatit ta shohë të ndikohet, i bëhet konkurencë kashillëk dhe të rrisi dhe ai në një formë alla shqiptar që dhe ky proces, faktë në mendimin tim, kjo përpjekje nuk është në sintoni dhe në simetri me realitetin faktik dhe praktik të tregut vendas të punës. Nuk është në simetri me përpjekjen dhe për modernizim dhe standardizim dhe nga ana e supermarketeve dhe kompanive për të përmirësuar infrastrukturën, kushtet e brendshme të punës për punonjësit vendas, dhe me qëllim edhe t'i promovojnë këto përmirësime me qëllim që ta kthejnë ambientin në mikpritës, në afrues dhe në joshës dhe atraktiv për punojësit vendas, duke nisur nga niveli i pagave në progresion me të ardhurat që ka një kompani, që nga shpërndarja këtyre të ardhurave në formën e rritjes pagave dhe shpërblimeve për punojësit dhe deri tek sistemet e meritës dhe konkurencës ndershme në vlerësimin e punës njerëzve pranë kompanive të ndryshme që kanë të bëjnë me një sistem objektiv të matjes eficiencës dhe performancës por dhe rezultateve në punë të një punojësi dhe vlerësimin me pag, vlerësimin me mbështetje, vlerësimin me promovim të brendshëm të ti në funksion të qenit shumë i rëndësishëm për atë kompani e deri tek modelet para prake të promovimit brëndshëm. Me të vërtet një punojës vëndas fillon pun me një pag minimale në një kompani të caktuar, po duhet di që sa fut këmbët aty, se qa benefitesh e përfitimesh do ketë nëse qëndron aty në 10 vite. Pra tjetë të sistemi meritokratikë, i rritet paga si pas vjetërsis punës, sa do i rritet paga mi bazë rezultate që do arri, sa do ketë mundësit rritet brënda hierarkisë dhe organikës e brëndshme të asaj kompanije, nga pozicionet ekzekutive në ato drejtuse. Pra, gjithë kjo informacion, apo gjithë kjo infrastruktur e dur dhe domosdoshme tani më me detyrim nga ana e kompanive dhe bizneseve, duhet të rrje dhe duhet visin dërgjësim dhe emancipim i sektorit privat dhe i supermarketeve, jo thjeshtë vetëm të presin detyrimin për të kushtëzuar rritjen e pagave. Por sot nuk mund të ecet në supermarketin private me një marsh fitimi që arrin deri në 41%. Kjo është absurd. Zoti Muça, është vetëm vendi i punës një arsye për të qenë të lumtur, apo edhe klima që ndërtohet, shoqëria, mënyra se si trajtohet punonjësi në Shqipëri, si ekspert punësimi, si e shihni edhe këtë aspekt? Që shumë i rëndësishëm, nëse ambienti i punës është toksik, ulet edhe rendimenti në punë dhe dëshira për të shkuar në punë. Problema e brendshme brenda një supermarketi është produkti i frymës së jashtme që ka përçuar apo frymëzon dhe shoqëria. Pra gjithmonë ne si shoqëri kemi trajtuar atë punojësin ton, shokun shoqe, në funksion të prirjeve për të fituar vetë dhe për ta lënë tjetrin në buzë të greminës. Pra kjo formë egoiste apo e një ambicje të sëmurë për të arritur qëllime dhe objektivat caktuara suksesi, apo arritjes në çdo plan dhe në çdo spektër, apo në çdo fushë të jetës, ka reflektuar edhe në qasjet e brendshme të funksionaliteteve të biznesit. Ka ndikuar që shumë supermarketës të vazhdojnë akoma me metodën e para 30 viteve për të menaxhuar biznes ndaj punojësve të tyre, dhe nuk e shohim mënyrën se si dinamika e tregut po ndryshon, nuk e shohin se sa një punojës brenda ti vlen realisht dhe objektivisht mbi punën që bën dhe mbi rezultatet që sjell. Pra kjo formë e parë të klimës së brendshme dhe infrastrukturës së brendshme ku shoqërohet
dhe me ç'organizim të brëndshëm të funksioneve, detyrave dhe përgjegjësive, mungesë të një organizimi të brëndshëm funksional dhe eficient për punonjësit ku secili di punën e tij, ku secili bën punën e tij dhe madje dhe duhet vlerësohet në mënyrë objektive mbi punën që bën, atëherë automatikisht kjo klima apo kjo situatë e përshkruar kaq thjesht influon negativisht për të përquar frymën jashtë më pas. Pra nëse fryma vjen nga jashtë brenda, pastaj del nga brenda jashtë. Dhe kjo frymë në formën e multiplikatorëve negativ shumë fishohet dhe pengon maksimalisht si njerëzit dhe punonjësit ta shohin veten në emigracion, sepse nuk po shohin përpjekje nga ana e supermarketeve private që po ndryshojnë realisht. Absolutisht. Nuk ka kryesisht pavarësisht ndryshimin të tregut të punës aktualisht, nuk ka reflektim nga kompanitë private lidhur me qasjen ndaj punonjësve. Ka një reflektim të caktuar, por reflektimi vjen i kushtëzuar dhe i detyruar nga rrethana. Kjo është e gabuar. Çfarë do thot? Nevoja i bën që të përmirësojnë ca kushte. Por nuk është kjo që mungon. Është infrastruktura dhe modernizimi i mbështetjes dhe suportin ndaj punonjësit. Punonjësit duhet ndjehet mirë emocionalisht, punonjësit duhet ta ndjejnë mbështetjen e kompanisë dhe jo thjesht ta shohin atë përmes një karakteri apo procesi teknik. Po të rris pagën unë ty sepse kam frikse mikën. Pra kjo formë e parë e mënyrë teknike dhe të ftohtë të marrëdhënies me punojësin. Marrëdhënie presioni, marrëdhënie. Është një formë presioni, po të rris pagën, po ti duhet punosh më fort dhe unë do të kontrolloj më shumë, unë do të bëj më shumë trysni për të arritur objektivat e punës, ose do të shtoj punën, ose do të zhvilloj hapësirë multifunksionale që në bësh 3-4 profile pune, mi bësh vetëm ti. Pra këto forma represive përmes reflektimit të detyrimit për të rritur pagën, për mua nuk janë element emancipimi, janë element detyrimi për nga rrethanat. Dhe kjo gjë ndjehet nga punojësi. Vendimarrjet e shqiptarëve si Ballkana si janë vendimarrje emocionale dhe duhet ndërtuar një klim shoqërore, një marrëdhënie samo sociale mes punojësve brenda një organikës e një kompanie, me qëllim që ata të ndjehen mirë si njerëz dhe të vlerësohen si të tillë, dhe jo thjesht mbi bazën e asaj që marrin si shpërblim në këtë. Zoti Muxha, unë dua t'ju pyes, një nga arsyet që largohen kryesisht të rinjt, një prej arsyeve, sepse duhen parë studimet më me thellësi për të dalë në konkluzione, po një prej arsyeve është dhe paga fillestare, kur dalin fillimisht në punë si profesionist të rinj, mund të paguen me rrogë minimale, për shumë me 40.000 lekë, që është prej 1 prillit. Në kushtet e një tregu të hapur dhe ku kanë mundësi edhe në Bashkimin Evropian, si është kjo pagë? Është e ulët në raport me vendet e tjera të Bashkimit Evropian? Shiko, niveli pagës minimale është shumë i ulët, jo vetëm në raport me vendet e Bashkimit Evropian, por dhe në raport... Jo, e kisha në kontekstin që edhe atje niset me pagë minimale, edhe jashtë vendit niset me pagë minimale profesionisti i ri, si... Atjetër, po atje, përveç se paga minimale është minimalisht 2 apo 3 fish më e lartë, nuk duhet të harrojmë këtë gjë, atje ka sistem meritokratik promovimit brëndshën të punojësit. Pra, ai që punon më shumë, dihet që punon më shumë, se kompanitë dhe bizneset dhe institucionet kanë instrumentat brëndshëm se si masin përpjekjen dhe rezultate që sjell një punojës, se si masin elementet e besimit të tij, përpjekjes së tij, e trajnojnë së brëndshmi që të jetë më produktiv, dhe i e di që kur fillon me pagë minimale, pas 5 vitesh do jetë gjysmë drejtues i atij departamenti, mas 7 apo 8 vitesh e di që mund ta drejtojë dhe një biznes apo kompani të caktuar, se kompania ja ka ndërtuar skemën e promovimit brëndshëm. Dhe i e di që sa fut këmbët me pagën minimale, e di që paga do t'i dyfishohet apo trefishohet për 4 apo 5 vite, nësa arrin objektiva dhe rezultate caktuara që i di që në fillim cila do t'jenë. E qartë. Pra, kjo është diferenca mes nesh dhe jashtë. Po, tek ne për shëmbu, unë personalisht, për ata që mbaroj një shkollim të lartë, nuk rekomandoj që dikush që ka një formim të caktuar të filloj një punë me një pagë minimale. Pse? Sepse në Shqipëri mungon promovimi i brëndshëm. Pse? Sepse duhen parë modalitetet dhe mundësi që një ri, kur ka praktikat të caktuar dhe filon aksesin me punën, me trajnimet e ndryshme, që në vitën e partë shkollës lartë, kur mbaron 3 vite, tani më ka një formim të caktuar dhe nuk duhet të vijë në dispozicion të një pune në mënyrë të drejtë për drejtë me pagë minimale. Po duhet ketë një pretendim më të lartë se sa paga minimale
procese punë të, për të cilën mund të bëjnë dhe ata që nuk ka një formim apo eksperiencë më parshme, ose mund shohin opsionin e hapjes e një start-upi për mes një ideje kreative që kanë, për mes një hulumtimi, kërkimin treg dhe zbulimi të një hapsire, mund të ofrojnë si freelancer shërbimin apo cilësin asaj që ofrojnë në formën e konsulencës, në formën e ofrimit të shërbimit dhe në platformat online ndërkombëtare si që është Upwork apo kompani të ngjashme, dhe nuk kam se vjen dispozicion për të punuar për një pagë minimale, ku pavarësisht se nuk kanë eksperiencë, kanë 1-2-3 element fushë kompetence përmes cilave të cilat vlenë më shumë se sa niveli pagës minimale në këtë drejtë. E qartë. Erion, ne të falenderojmë shumë për lidhjen drejt për drejt në Panorama e Mëngjesit, për gjitha detajet që ndani me ne dhe gatishmërinë që keni për të ardhur në ndihmë të gjithë atyre qytetarëve që kanë nevojë për të ditur më shumë rreth çështjeve që lidhen me punësimin e tyre. Ne ke iluminuar gjithmonë lidhur me tregun e punës dhe jo vetëm. Falenderojmë shumë profesor dhe ju urojmë një ditë mbar. Mirë, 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 mirë